Ngjarjet e showbizit, sidomos kur ndodhin ndarje mes çifteve të njohura, nuk marrin njehun vetëm në Kosovë. Këtë e dëshmon edhe vetë ajo që ka ndodhur me portierin e Barcelonës Marc-Andre ter Stegen. Ky i fundit para pak ditësh njoftoi se është divorcuar nga gruaja e tij Daniela pas 8 vitesh martesë me të cilën kishte edhe 2 fëmijë. Edhe më interesante janë raportimet e mediave spanjolle që thonë se arsyeja e ndarjes ishte tradhtia e gruas së gardianit të portës katalunase me trajnerin e fitnesit. Sipas këtyre pretendimeve, portieri i Barcelonës është larguar nga shtëpia dhe aktualisht po qëndron në një hotel në kryeqytetin katalunas. Po të njëjtat pretendime i mohoi vetë ter Stegen, që tha se nuk ka person të tretë që ka ndikuar në ndarjen e tij me Danielën dhe se raportimet e mediave janë tentim për njollosjen e ish-bashkëshortës së tij. E ky zhvillim në jetën e ter Stegen vjen në një moment shumë të rënd për të, pasi që ai është jashtë fushave të blerta që nga shtatori i vitit që lan pas, si rrjedhoi e një dëmtimi që pësoi në gjuhë.